Ardhja e stinës së pranverës me gjithë rritjen e temperaturave dhe lulzimin e bimësis sjell me vete edhe komplikacionet alergjike. Alergologu e Gjirlesha ka treguar për Star Plus se me afrimin e kësaj stine rritet numri pacienteve me probleme të alergjisë. Kjo periudhë dërmë ka favorizuar këto smundjet alergjike dhe fluksi i njerëzve që vinë për të vizituar është rritur. Pranvera quhet stine alergjive sepse shkaqet që krijojnë alergjinë në pranverë janë prezent në ambient. Atëherë, subjektet alergjike, kontakti me këto shkaqe krijon simptomat e ndryshme dhe smundjet e ndryshme alergjike, siç janë rinitet alergjike, konjunktivitet, urtikarjet, bronkitet, laringitet alergjike, deri në acarimin e astmave. Alergjia është problem kronik. Këtë vit, koha e mirë, favorizon edhe daljen e poleneve, ndoshta edhe më herët se vitet e tjera. Atëherë, subjektet alergjike, edhe ato që janë sparit, edhe ato që janë kronik, në këtë periudhë i fillojnë simptomat e ndryshme, me teshtima, me kryerje sysh, me kryerje hundsh, me rrjellje hundsh, me bllokime, me koll, me kryerje trupit urtikarje. Këto janë gjithë simptomat e alergjive që në këtë stinë të pranverës janë më të shumta. Lesha këshillon që në rast të komplikacioneve pacienti menjëherë duhet të drejtohet tek mjeku për të marrë mjekimin e duhur, pasi alergjitë ndryshme mund të kthehen në sëmundje kronike. Rekomandohet në këtë periudhë për subjektet që kanë sëmundje alergjike kronike dhe që e din tashmë diagnozën e tyre, duhet të vinë dhe të drejtohen përpara se të fillojnë simptomat. Kurse për subjektet, pra për pacientet që kanë kryerje për herë të parë, kanë teshtima, kanë lotime sysh, kanë kryerje trupit, duhet të shkojnë mendje se janë probleme alergjike dhe duhet vinë të diagnostikohen dhe të trajtohen. Në këtë periudhë të ndryshimit të stinës dhe njëkohësisht të temperaturave, të gjithë si një kontingjent potencial nga prekja mundshme alergjive, duhet të tregohemi vigjilente të kujdesshëm për kurimin e menjëhershëm. Vëmendje më të madhe duhet të kenë të somurët kronik apo të prekurit nga astma.